رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله يقضي المشد وزول من كل الوجود رحل أرحل وهاجر ديار المسلمين أرحل بلا رجع لعلك ما تعود رحل مالك مكان في قلوب الطيبين يقضي المشد وزول من كل الوجود رحل أرحل وهاجر من ديار المسلمين أرحل بلا رجع لعلك ما تعود رحل مالك مكان في قلوب الطيبين ما بيننا ظالم ولا فينا حسود ولا انجرفنا خلف الجابرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. ولازرتن درشم نما امنن الله عز وجل المتي واجدويم تفلاسمي بشينيات امضا تكيامت، dhe jemi duke folë për shenjën e parë prej shenjave të kiametit, dhe kja është dersi 5 me radhë që flasmi mbi shfaqen e dexhalit si shenjë paraprake, shenjë e parë që lajmëron dhe sinjalizon paraqiqen apo ardhjen e kiametit. Dhe folëm dhe ndersat e kaluar dhe diskutuam se ku gjindet dexhalli dhe cili është mendimi më i sakt. Pra mendimi më i sakt, mendojmë se është mendimi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pohoi hadithën Temim ad-Dariut. Pra dexhalli i vërtet, dexhalli që pritet të shfaq, dexhalli që paralajmëroi pejgamberi Allahu dhe kërkoj strehim prej anës Allahut Azza wa Jall që ta mbron nga sprovat e dexhallit, është dexhalli që është prangosur, është lidhur me një shpellë, me një vend, me një ishull, në atë manirë siç na kanë transmetu Imam Muslimi, Ebu Daudi, Imam Tirmidhiu dhe Imam Ahmed. Pra dexhalli vërtet është dexhalli që e ka pas sahabiu para se ta pranon islamin Temim ad-Dariu. Kja është dexhalli vërtet. Ndërsa sa i përket Ibn Sajadit, ka qenë një dexhalli vogël që fillimisht pejgamberi Allahu ka dishur se mos është dexhalli madh. Megjithatë, pas provave dhe pas lajmit nga anë Allahu Azza wa Jall,
Vërtetohet për nga meri Allah se Ibni Sajadi nuk është dëgjali madh. Parat për nga meri Allah tha ikhsa felen tahdu kadrak. Hesh, pasi që i boni sprovat, hesh se s'ke mundësi ta te i kalojsh nivelin tanë. Pra Ibni Sajadit, ja boni me dije se ti, nëse pretendon që ti bajsh të dishimt ato që gjindet para thej, se val, mos je dëgjall i madh, ti nuk je ai po ti je një falltor, se kol fallxhore qërë. Vetëm ngel dishimin diçësht. E para për jatinve, frirja e Ibni Sajadit, derisa e zon rrugën, e dita, hadithi e Ebu Said el-Khudriut, që tha Ibni Sajadi, unë e di ku gjindet ajnë dhe di ku kalin dhe ku atash. Janë përgjit djetarë dhe kja është mendimi ma i sakë, se Ibni Sajadi ka qenë një dëgjall prej dëgjallave, që normal se gjinët depërtojnë dhe hinë trupin e njëri. Dhe për këta kënë argumente të shumëta, njënë për jatinve, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, çdo njëri prej jush e ka nga një shejtan. Thanë ja Rasulullah, a edhe ti e ke shejtan sikur ne? Tha po. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha po, vetëm se shejtani im në një rivajet është dorëzum, nuk u mornon vetëm në mirë. Në një tjetër në rivajet, i shejtani im e ka pranu islami dhe kjo temë në vetë. Me gjitha ta e dyta, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, shejtani qarkullon gjakun e bita temë. E treta, për nga meri Allah, afrohet të një smuar dhe i thot, o khullo gjadu Allah, fe ena nebiullah, dil o armiku i Allah, se unë jam për nga meri i Allah. Ka dalë shejtani, prej gojës ati si kur avëm. Kjo të regon se shejtanët kanë mundësi që depërtojnë trupin e njeriu. Kur kanë mundësi të depërtojnë, kanë mundësi gjithashtu që të flasin në përmes gjuhës e njeriu. Dhe të veprojnë vepra të jashtëzakonshme që nuk ka vepër e të sëmuarit, po është vepër e gjallit shejtanit. Pra Ibni Sajadi është fri, në atë konë kër është fri, shejtoni Ibni Sajadit ka prezentu në brendësinë ati dhe ka fri. E dita, kër ka thonë Ibni Sajadi, se unë e di ku gjindet ai, në përmes gjuhës se Ibni Sajadit, në këtë rast ka fol shejton. Ndërse sa i përket sinit ati nuk është problem, nga se ka mundësi dhe njeriu, ta vranë sinin e ati, e në veçan ti në hadithin e Ibni Omerit, transmitohet dhe e pyt se qka i ke bo sinit që e ki dëmtu. Nuk në nënkopton se e ka qërru. Për këtë asi Ibni Sajadi nuk është dëgjali madhë. Po Ibni Sajadi ka qenë një falëtor, një dëgjall i vogël. E ne jemi duke folë për dëgjallin e madhë, e fillimisht për nga meri Allahut ka dishu, e pastaj ju është bo e qartë, se dëgjalli vërtet gjindet i prangosur në shpev. Pyqja parashtro, Temimet Dariu, në transmiton se e ka po dëgjallin të prangos. Pyqja është kjo, kush e prangosi dëgjallin? Kushe lidhi dhe gjallë, kushe shtini në shpel dhe e izoloj dhe gjallë, transmitohet me një transmitim, se a i cili e prangosi dhe gjallin, është Sulejmani a.s. Që Allahu Azze wa Gjell, ja mundësaj Sulejmanit, që ti prangos shejtanët, e vepra ma e shëmtum e shejtanit, apo koka e shejtanit, ka qenë dëgjall. Para që kujtohet hadithi për nga merit Allah, që mërë shejtani në namaz, dhe deshta që ta kapi ta lidi shejtanin, tha me pas zonë qëtë moment shejton,
e kish në lidh, dhe fëmijët kishin lujt në Medinë gjatë ditës. Me gjitha ta, më kujtu një dua vëllohut tim, Sulejmanit a.s. që Allahu t'ju ka lut, që t'ja mundëson një çështje, që nuk ja mundëson asë njani dhe ditën e gjikimi. Pra ta e ka shlu për nga mirë Allahu qëjtonin, pra edhe pse transmitimi ka thënë e thashmje, thua që Sulejmani a.s. e ka prangos dhe e ka lidh dhe gjallë. Pyqja që vion, a ka mundësi prej në kone Sulejmanit, të jeton dhe gjalli ka gjgatë, nëse ash e mundshme që dhe gjallin, të jeton ka gjgatë. Si kuptot, hadithi që e kanë dherë Imam Bukhariu dhe Muslimim, nga Abdullah ibn Omerin, që në fund të jetës për nga meri Allahut ka thonë, nuk arrin, nuk bon 100 vjetë pas kësaj ditën, e të gjenjsh një njeri gjallën si për faqen e tokës. Pra për nga meri Allahut, ka paralajmru dhe ka thonë, së ndodhë që pas 100 viteve, apo si që jemi në këtë mexhlis, pas 100 vite, krejt që to që janë gjallë nuk do tjenë të gjallë. Pa vejo mërë Allah, ka para nga mru se mbi në kokën e qdo 100 vjetëve, vdesin të gjithë krijes, vdesin të gjithë njerës, si ka mundësi dhe gjallin, pasi që dhe aj ash me prej ardhje, prej bive të ademit, të jeton me qindra vitë. Përgjigje e po, për nga mërë Allahut e thot këtë hadith në manirë të përgjith. A nuk kemi njerës tash që jetojnë 120 vitë? A kini ndëgju për njerës që i kanë mush 148 vitë, 150 dhe 170 vitë? Pra këta njerës kanë dalë për e përjashtimit për nga mërë të Allahut, pra për nga mërë Allahut. Kërë ka thonë këtë hadith, e ka pas për qëllim përgjësi. E dita, nëse pejgamberi Allahut ka thonë për të gjithë krijes, dhe gjalli përjashtohet me hadith të pejgamberi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çdo 100 vjet, po nuk vdesin të gjithë, pra përjashtohet ai që ka argument për ta. Kush është ai cili ka argument për ta? Pra është dhe gjallë. E treta, si që kanë thonë djetarët, se për nga meri Allahut ka thonë për ato që gjindet si për faqen e tokës, ka mundësi ke adithi për nga meri të Allahut, mos të përshin dhe gjallin, nga se dhe gjalli gjindet mbrendësin e ujrave, mbrendësin e dejetave. Më rëndësi, anshtë të besohet se dhe gjallin është një krijesë që Allahu Azza wa Jall e ka kriju dhe ja ka zgjat jetën dhe e ka bës provë më të madhe për bit e Adem. Pra dëgjallin një dit do t'i thënë prangat dhe do të delë. Mirë po ka disa paralajmërime që sinjale që për nga meri Allahut ka tregu se para se me dalë dëgjallin ndodhin këta ndodhi. Edhe pse ne i kena numru në dersin e partë të dëgjallit, do t'i përsërit mi shpejtas e para prej atinve, kur del dëgjall, e para prej atinve, është kur të harroj njerëzit të përmenin dëgjall, në veçanti kur hoxallarët nuk të rengojnë mi mbera për dëgjall. Kjo është një shenjë që dëgjalli është afru që të del. Thot për nga meri Allahu, dëgjalli nuk del vetëm njerëz ku ta harrojnë përmendjen apo çështjen e dëgjallit. Dhe kur imamat, hoxhallarët nuk tregojnë për dëgjallin. E ditë, dëgjalli shfaqet në kohën kur dobësohet dini dhe dobësohet dituria, siç ka ardhur me një hadith që e transmeton Imam Ahmed. E tretë, që e transmeton nga Ebu Hurejra. Por këtë hadith kanë thonë se kja fjalë e Ebu Hurejrës që ka hukmin vendimin e hadith.
Nga se një sënd e tilë nuk ka mundësi të thotë prej logikës, po sigurisht Ebu Hurejra e kanë dëgju për nga merin Allah që i ka thonë, ka thonë Dexhali shfaqet, kur mes njerëzve ka turbulliram, ka përçarje dhe ka ndarje. Gjithashtu, prej shenjave para se me ardë Dexhali, kemi tregu se tre vite të thata, e para prim shfaqen e Dexhali. Para se me ardë Dexhali, kemi thonë vitin e parë, nalet një treta e shiut, dhe ndalet një treta e bimë, vitin e ditë, dje treta e pikave të shiut ndalen prej qielit, dhe dje treta e bimeve nuk dalin, dhe vitin që do të shfaqet Dexhali, nuk ben asni pik uji, dhe nuk del asni fije e bimë. Këto janë shenja, para shenja të ardhjet e Dexhali. Mirë po nëse njani prej ne shpit dhe thot, është një hadith i vërtet që e transmitohet nga Auf ibn Malik, që ka thonë për nga meri Allah, jekunu e mamet dhe gjeli, sinun e khawadi, do të paraprin ardhjen e Dexhalit, vite mashtruese, jekthuru fiha l-matar, wa jekillu fiha n-nebet, ka thonë ka me ra shi shumë, para se me orë Dexhali, a mo bereqeti ka me hu, pak bin ka me dorë, pra para shijet, se para se me orë Dexhali, ka me ra shi me bollëk, a mo bereqetes ka me dorë, pasta i kanë me orë këto tre vite, që ka mu nalë dhe mu paku shiu, deri sa vitin, e shfaqes së Dexhalit nuk ka me ra asni piku. Gjithashtu, para shenja para se me ardë Dexhalin, a njerë sprovon, me sprova të ronda, si që ka thonë për nga meri Allah, nuk e len kjo sprov që e ka qujt, sprova e erët, nuk e len shtëpi pa depërtu, nuk e len njeri pa sprovu, deri sa njerëz ndonë në disafe, dirafe, disafe prej atinve imon, nuk ka kufër në ta, dhe të qertë kufër dhe nuk ka imon në ta. Thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, nëse ndodhë kjo të nesmër, apo të pas nesër, prit në daljen e Dexhali. Zjohët njeri u besimtarë, provat të mdhaja në besim dhe iman, nuk e zen akshami vetëm se e ka braktis iman, e zen akshami si musliman besimtar, sprova gjatë natës, ngritët në mëngjes si o musliman, tha pa kur të ndodhin këto, të nesërmën, apo të pas nesërmën, prit në shfaqen e Dexhalit, gjithashtu që e paraprin Dexhalin, a shfaqe e 30 Dexhalave para ti, shfaqe e 30 Dexhalave para ardhjes e Dexhalit, i 30 do të jetë Dexhali imam, gjithashtu, si që thamë se nuk del Dexhali, para se të shlirohet Stambul. Thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, meri hadith rënimi Medinës, qitetërimi i Aksas, rënimi Aksas, shfaqja e luftës tretë botëror, thertorës e madhe, thertorja e madhe, fa qlirimi Istanbulit, shfaqja e Dexhalit. Sa do të zgjatë kohë mes thertorës e madhe dhe qlirimit Istanbulit. Ne i kemi disa transmitime të kundërta, pra transmiton Imam Ahmedi, Ebu Daudi dhe Ibn Majah. Thot, mes betejës e madhe dhe qlirimit Stambolit, 6 vit, vitin e 7, del Dexhal. Gjithashtu transmiton Noaim Ibn Hammad,
thuaj se transmetimi ngjajsh. Ki transmetim kundërshtohet me një transmetim që e ka transmetu Muadh ibn Jabal radiallahu ta'ala an, i cili thot: beteja e modhen, thërtorja e modhen, qlirimi Stambolit, shfaqe e Dexhalit, mrena 6-7 muaj. Mrena 7 muajve transmeton Imam Tirmidhiu, ndërsa Ahmedi, Ebu Daudi dhe Ibn Majën thot 7 vitë. Edhe pse për këtë transmetimin Ebu Daudi që thot 7 vite, Sheikh Abdul Kadir Arnauti në Xhami ul Usul e konsideron prej haditheve të dobët. Megjithatë, Imam Mubarak Furi në Tuhfatul Ahwazi i ka dhënë përparësi 7 viteve dhe e ka anulu 7 muajin. Prapa ka thonë se prapë 7 vite që kanë ardhur transmetimet janë më të fuqishme se 7 muaj. E Ibn Kathiri a u përpiqë me i bashku këto transmetime, edhe mendoj se ndoshta Ibn Kathiri në këtë rast ja ka qëllu ma shumë se të qërë. Pra ndëgjo Ibn Kathiri që ka thot gjatë këti transmetimeve, ta ka mundësi që ndodhit e ima Mehdiut deri para qlirimit Stambolit ka me zgjatë 6 vitë. Në vitin e 7 ka mu qliru Stambolli dhe ka me dalë Dexhali. Sa ka me zgjatë qlirimi Stambolit dhe shfaqe Dexhalit 7 muaj. A ka kundërshtim njona me qëtër? Aspar. Pra 6 muaj, thërtorja e madhe në Siri, lufta botërore me Evropën dhe Amerikën, si që ka në hadithet për nga merit Allah, 6 vitë. Vitin e 7, shfaqe e Dexhali. Pra kë hadithi Muadhin një Gjebelit, në tregon për i udhën e qlirimit Stambolit dhe shfaqes e Dexhali. Thot për nga merit Allah, nëse atë koj një gjallë dhe keni qliru Stambolin, do të animi një zazë dhe gjalli ka dalë. Tha ju jeni duke i mledh plaqket e luftës, mos në zitoni. Meni sa kini mundësi me mor, nga se dinde dhe gjalli nuk ka dalë, këthe me shëmë dhe pas disa ditëve del dhe gjallë. Pa kjo është periuda 7 mujve, e 7 viteve, është nëse logaritet prej betejes e partë të Mehdiut, edhe pse kur kemi folë për Mehdiun, e kemi sjalu ke qështë. Transmeton ima Muslimim nga Hafsa, bashkëshorte e pejgamberit Allahu, e cila na transmeton nga pejgamberi Allahu që i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Dexhali ka me dalë për shkak një hidhërimit që ka mu hidhru, për shkak një zemërimi që ka mu zemru. Dhe ndesin e kaluar, treguam për zemërimi dhe hirdhimin e Dexhalit cili janë. Pra i që Dexhali pse del, për shkak se hidhrot, me kanë hidhrot. Komentet e ndryshme, na mendojmë se komenti më i qëlluar, i shkaqes e shfaqes e Dexhalit, nga dhënimi muslimanëve. Pra muslimanët e fitojnë luftën nga dishullin arabik, muslimanët e fitojnë luftën me persianët, muslimanët e fitojnë luftën me indianët, muslimanët e fitojnë betejën e madhe, thërtorën e madhe, dhe muslimanët e çlirojnë Stambolin dhe Romën. Pra i mbaron sabri dhe durimi Dexhalit, atëherë shfaqet Dexhali. Prej në cilin vend do del Dexhali, prej cilës on do të shfaqet, në qëfar forme do të del, do t'i shohim këto hadithet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kanë ardhë hadithet të ndrysh, ne do të përpiqemi që t'i bashkojmë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që mos të lëmë mone asni hadith të pejgamberit Allahu, që ta kupton bota se pejgamberi Allahu nuk ka fol prej amendjes, po ka fol prej anës Allahut Azza wa Jall. Kemi 4 lloje të hadith. I pari hadith
Thot se Dejali ka me dal prej anës e lingjës. I ditë ja ditë e përçakton zonën ku ka me dal Dejali. Thot për nga mërë Allah se Dejali ka me dal prej zonës vendit të quajtur Khorasan. Çka do me thonë Khorasan? Khorasan do me thonë prej nga vendi lingjës e djelit. Khorasan zonë e Khorasanit i përshin konë bashkohore tre vendet e mëdha. E përshin Afganistanin, e përshin Iranin, edhe e përshin Turkstanin. Këto janë tre zona, këto vende që shtrihet Khorasani, Turkistani, Afganistani dhe vendi persianve Iranin. Këto janë Khorasan. Pasaj dhe në hadithi qëtër, i për nga mërit Allah që ta përcakton qitetin, prej ku të del Dejjal. Thot për nga mërit Allah, pra Dejjal i kalon pran qitetit të quajtur Esfahan, ose Esbahan, të di emërtimet janë të sakta, dhe s'ka ndalim njona me qëtër. Në kone për nga mërit Allah, e kanë quajtur Esfahan apo Esbahan. Ku gjindër ki qitet? Ki qitet ben zonën e Iranit, 340 kilometra në jug të krye qitetit të Iranit, pra të Haranit. Në ditët e sotme, nuk quat me emnin Esfahan a Esbahan, po e kanë ndru emnin dhe e quajnë Shehrëstan. Pra Shehrëstanim është një vend mes Shirazit edhe Taharanit. Dhe ja mërë Allah e ka përcaktu një mahal një lagje e quajtur në vendin Gji, e quajtur lagje e Qifutur. Pra thot për nga mërë Allah ka me dal Dejjalin dhe kanë mu ju bashkan gjitën 70,000 qifut prej këti vend. Sot e kemi këshirë statistikën sa qifut gjinden në këtë vend. Në këtë vend, ditëve të sotme, si pas dhonave të këti vendi janë 25,000 derin 30,000 qifut. Nga kanë shku këto qifut, thua që mbreti quajtur Bëhtensar, i cili i ka liftu që i futët, i ka zonë robë dhe i ka qunë në Esfahan, dhe i kanë maru një lagjen që i kanë strehu dhe i kanë lonë të jetoj në atë vend. Për këtë arsie, e ka morë ki vend, vendi apo lagje që i futët. Mirë po një adithi për nga merit Allah, që Dejjali ka me dalë prej mes Khullën, mes Irakit dhe Shamit. Pra këto janë krejt hadithet e për nga merit Allah. E para për hadithet që e transmiton Imam Muslimi nga Fatim e Tubni Kajs që e pam, tha për nga meri sallallahu alaihi sallam, Dejjali del prej nga lingja. Pra lingja është Khorasani, ka lingja është Esfahani, ka lingja e Medinas është Irani, ka lingja e Medinas është Iraki, pra nuk ka ku një farë problemi. Hadithin që e transmiton Imam Ahmedi, Imam Termidhiu, Ibni Majë dhe Hakimi, nga Ebu Bakr Siddiqo radiallahu an, që thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, del Dejjali prej kalindja, prej vendit e quajtur Khorasan. Një transmitim e përcakton në bashkë vendin ku ka me dal, e quajtur Maru, pra vendit e Iranit. Pastaj del Dejjali, po ditëve kur del Dejjali, nuk pretendon se është Zot. Dejjali del pia sa i shpele, i thënë zinxhirat, i thënë prangat të cilët e kanë lidhë për shkak i dhënimit dhe Allahu i jep leje me dal. Del Dejjali pe i marrës, edhe thuat në një hadith që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do t'i bashkan gjitën Dejjalit disa njerë që i kanë fytyrat e shtipura, si kur ajo mbroja e luftës, e ato janë mogolet dhe tatarë. Ibni Kethir i thot janë turqit. Turqit e Turqis?
Torqets e kanë prej ardhjen, prej vendras. Të gjithë atinve i thuan turk. Një fisi atinve e ka pranu islamin dhe janë turqelit bashkohor. Ndërsa fiset qera janë kinezët dhe të ngjajshëm. Pra për nga meri Allah, meri Adi thot gjithashtu do t'i bashkan gjitën Dejjalit 70,000 prej turqve. Atire që se kanë pranu islamin, mogolëve dhe tatarëve. Pasaj kalon ka Esfahani, si që ka ardhë në hadithet për nga merit Allah, 70,000 që fut prej lagjes e jahudive i bashkan gjitën dhe gjallë. Pyqja parashtru, prej nga që futet ka që shumë u banën në Iran, kurse për shpedini se Irani, me deklaratat të ndryshme se Izraelin duhet me u pihart. Jo pituk, vetëm pihart. Deklaratat të rrënjshme, pazarlëqje të ndryshme, pra i cili i din dhe i njef ato, dhe i njef hadithet e pejgamberit Allah, i kupton rrënjët e tyre. Pra mos i besoni deklaratave të tyre, se këto janë vetëm për me inun gjumë muslimanët, pazalliqe të ndryshme pas perdeve, para mediumeve duhet me hupi arë, nga kanë me shku që i fotët në advent, kemi të regun derset e kaluan, që për nga meri sallallahu alaihi sallam ka thonë, po Allahu azza wa jall ka thonë për që i fotët, që i kemi një mi bot diç regullimen si përfaqen e tokë. Të regullimi parë, kemi thonë se është tregullimi bashkohor. Dhe vërtet që i futët, si pas analizave hadithet për nga merit Allah, kanë mu strehu në Iran. Dhe kemi tregu se pse strehon në Iran, cilët janë shkaqet që strehon në këtë vend, nga se humbin vendin e tyret Palestines dhe bëhet qendra islame në Kuts. Kemi tregu për hadithet dhe shfaqet me tiju, pas lirimit Kuc, me rëndësi. 70,000 që i fut, dhe për nga meri Allahut atë detale i përshkruan, thot kanë bikokat e tyre një loj qarshafi që e quajnë tajalise, një loj mantili, e dhe ka përshkujt për nga meri Allahut, ka thonë me ngjirë të gjelë, pra e qisin kuk, cili nuk ka krah, po e shlojnë të port, i kini po adhurimet, luqet e tjera që i bojnë të muri shenjë. Thot për nga mirë Allah, 70,000 që i fut, i përcelin ato. Pse që i futët atë shpejt me përcel, dhe pse që i futët matë shkollaj me ju bashkan gjitë dhe gjallë, për shkak se për i pas parimeve të tjere thojnë, se Allah në ka premtu që i ka me arë një mbret, me prej arë dhe prej Daudit, e aja dhe gjallë, e cili mbretrin ka me në i rikëthim, deri se në atë koç do njoni prej nesh, ka mi pas gadimi e 800 robë, të cilët janë kafsh në formë të njerëju. Pra kur i pysin që i fotët, që sa popojnë do njën janë, thojnë dy, na dhe të qërë. Mirë po të qërë, nuk janë njerëz, po janë kafsh, po në shenë respekti pasi që ne jemi populli zgjedhur, Allahu nuk i ka bon form të kafshë, po i ka bon form të njerëzve, që neve me naboj zmer. Ka 2800 jahudi, si cili prej atyre, do t'i ketë shërptor, për këtë arsijet të guri dhe të muri, ato lutën sa ma shpejt që të shfaqetaj. Me rëndësi, del pjesë bahanit, edhe arrin në Irak. Si pas disa transmitimeve, se ven Dejjali në Kufë, dhe fillimisht aji paraqitet si kur mbret zullumqar, si pas transmitimeve të shumëta, në përjashtim të Imam Tabariut dhe Hammad ibn Nuaym, që e transmitojnë se kinëse aji bëhet njëri mirë, nuk ka shë vërtet. Pra këto transmitime nuk janë të vërtet. Transmitimi që li thot ven Kufa, i qliron disa vende, njerës e dojnë ata, duke majtë ligjirim, një ditë prej ditë dhe thotë, a nuk ka ardhë, koha, që ju me njohë, zotin e juaj, thënë kusha zotin jo, në thotë unë. Këto transmitime nuk janë të vërteta, pashfaqe e Dejjalit si njëri drejt,
si khalife nuk janë të vërtet. E vërtetë, se Dejjali del si mbret zulumqar. Deri sa të arrinë në Irak, mes Irakit dhe Shomit, thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, si që kanë dhirë Ibni Majah, Abu Daudi dhe Hakimim, fillimisht e shpallë vetën ai për nga merë. Thot për nga meri Allah, pas meje s'ka për nga merë, e pas taj ma vonë, e shpallë vetën Zotë. Pa fillimisht, Dejjali e shpallë vetën për nga merë. Me rëndësi është me ditë kur t'jemi në këtë periur. Kur t'a shpallë vetën si për nga merë, nuk i ka aftësit kur që i ka aftësit kur t'i shpallë Zotë. Në periudhën që e shpallë vetën për nga merë, a do t'a ketë gjenemrit, a do t'a ketë gjenetin gjenemin, a do t'i ketë mundësit që i ka kur t'a shpallë vetën Zotë, përgjigja ma e sakë se si ka aftësi. A dini përse? Për shkak se mos ti përzijet njerëzve mrekullit e pejgamberëve dhe dalloverat e Dejjalit. Po pse Allah azza wa jall, kur ta shpallë vetën Zot, ja mundson ato aftësi dhe sprova, janë përgjigjë dietarë dhe kanë thonë se për shkak se ai që e shpallë vetën Zot, për nga meri Allah që ja ka bënë të qartë, sahabove dhe umetit derin ditën e gjikimit ka thonë, ju s'keni për të pa Allahun deri të vdisë. Pra gjeri se ka shpallë vetën Zot, sprovat e ati nuk kanë ndikim për t'i mashtru muslimanët, nga se mbalin e ati shkuet kefir, mohos, me kanë Zot e hek pi balit vetë. Hanë dhe pinë dhe Allah, ose o gjelë s'ka nevoj për ngronë dhe për t'pi. Ashi shumëtum me fitir të shumëtum, pra këto ketë argumentet e fuqishme, nuk i banë muslimanët që të mashtrohen me sprovat që i posedon. Ndërsa periudhen, kër e shpallë vetën si pejgamber, Allah nuk ja mundëson këto mundësi, për çka këse mos provohen dhe mos i ngatrohen njerëzve, për nga mërt e vërtet me mrekulira dhe për nga mërt e rrenshëm. Kjo është shumë më rëndësi me kuptu në këtë periud që jeton Dejjali dhe thot për nga mërja Allah, a i është i shpejt dhe nuk len vend pahet. Kur të mrije në mes Irakit dhe Shamit, kur të mrije mes Irakit dhe Shamit, thot shejtanët e ati i shpërndon gjathtas dhe majtas dhe bojnë shtregullime të më dha. Thot për nga mërja Allah, o ju umeti im, qëndroni, pra qëndroni në imon. Qendra e muslimanve në atë zaman është në Sham. Pra Dejjali nuk shkon në Sham, po Dejjali drejtohet për Medinë. Thot për nga mërja Allah, Dejjali për sa dalën, e ka për qëllim Medinën, qitetin e për nga mërit sallallahu alaihi wasallam, dhe i bashkan gjitën luftëtartë e ti, i bashkan ditët që i futët dhe njerës të cilët sprovohen me ta. Kalojnë deri sa në mërinët në skaj të Medinës. Në transmitim, i pejgamberit Allahu thuat se këtë mërije Dejjali hip në kodrën e Uhudit dhe i thot parisa atyre, parisa ti apë shifni këtë qitet, apo apë shifni këtë fshatë, në këtë rësmetim, a peshif një këtë palat të ba? Thojnë peshof. Ki është thot palati Ahmedit, pra gjëmija e pejgamberit. Kja është mrekulli për pejgamberin Allah, nga se në kone pejgamberit Allah, s'ka pas mundësi gjëmija e pejgamberit Allah të shifet prej Uhudit. S'ka pas gjëmija e pejgamberit Allah, nuk ka qenë e barë. Në kone pejgamberit Allah, ka qenë gjëmija e pejgamberit Allah me tullë, me qërpjeq, s'ka qenë e bar, ta është gjamia e pejgamberit Allahut është e bar. Tho ta veshim një këtë palat, thë po, këa është palati Ahmed, thët pejgamberi Allah, hip në Uhud, në këtë rivajet, një djetar për i djetarve, thët se s'ka mundësi Dejjali të hip në Uhud, nga se Uhudi
anshprej haremit dhe nuk e lejon dëgjallit që të hinë harem. Pra nëse është e vërtet, unë mendoj se dëgjalli ka me hip me një kodër që i sot e kësaj dite është i ndërtu në palati mbretit të Arabisë Saudit. Pra pe asaj kodre për çkak se prej asaj anë vjen dhe hip dhe i thot shokve të vetë, Parisë vetë, apë shifni këtë palat, këa palati Ahmedit, pasaj dëgjalli të ndonë, në përmes Grikave të Medinës, që thot pejgamberi Allahut në atë kohë do t'i ketë Medinja 7 Grika. Të ndonë të hinë, mirë po, e dëbojnë, e përzonë, dëgjalli nuk e lonë me hi me loqë. Pra janë 4 vende, që Allahu Azza wa Jall ja ka bo haram dëgjallit, që të depërton të hinë në të vende. Hadithi Fatime të bni Kajsi, bintu Kajsit, që të transmitoni ma muslimi dhe hadithet e qera, se Allahu ja ka bo haram të ndaluar dëgjallit, të hinë në Mekë, dhe të hinë në Tajbe, në Medinën, qitetin e pengamel të Allahu. Gjithashtu ka një hadith, që e kanë zërë ima Mahmedi, dhe kanë thonë burat e kstisin gjiri janë të vërtet. Se dëgjalli sën depërton se në hin edhe në gjamin e kësas dhe gjamia e cila gjindet në turi si na. Do të regojmë se pse në këto di gjamia sën him. Inshallah me rap që vinë pse nuk ka mundësi dëgjalli në këto vendet të depërton. Pra qiteti pejgamberit Allahut është i fortifikuar, është i ruajtor prej dëgjalli që në depërton. Qka ban dëgjalli? Atërë dëgjalli e maron një shator të madhë, shtëpin e dëgjalli, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, si që ka nërë në hadithe të vërteta, në vendin e quajtor Sebhatul Jurf, e ndërton qadrën e vetë, pra i ven mas Uhudit, kodrës Uhudit, dhe a gjithashtu ushtria ti pushon në këtë vendë, tenton dhe insiston dëgjalli të depërton Medin. Qka e bën dëgjallin dhe të dëshprohet dhe të hikë për Medinës? Dhe qobi pak më vërë. Pse dëgjalli e lën Medinën edhe kthehet ka shumë? Thot me laqet nuk e lën me hi dëgjallin në Medinë. Thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, a dita e pasrimit. Thot për nga meri Allahu dita e pasrimit, a e dini qka dita e pasrimit? Tha dita e pasrimit. A e din qka dita e pasrimit? A pet e përsëriti pejgamberi Allahu tri herë, thën qka ja Rasulullah? Tha dëgjalli kur të arrit mas kodrës e Uhudit, strehohet vendbanimin e ati e zgjedh në këtë vend. Tha atere Medinja dridhët tri herë. Toka në Medinë dridhët tri herë. Ngel njeri, skel munafik dhe munafike, s'kel njeri keq, moshkall apo femër, pa e shlu Medinën dhe pa dal të dëgjalli. Kjo në këtë ditë që Medinja i dëbon pa pastërtin prej asaj dhe Medinja në atë ditë pastrohet. Dridhët tokën, munafikët dhe munafikët dal. Njani prej nesh nështë dhe napit dhe thot, Imam Bukhariu e transmiton një hadith të vërtet, që thot që kur të vene dëgjallin, nuk ka frikë në Medin. Bukhariu transmiton hadithin, se kur të vene dëgjallin, s'ka frikë për banorët e Medin. Ti ka mundësi, si mund të bashkon këto transmitime, se kur dridhët toka, munafikët dhe munafikët, dalin prej Medine dhe hik. A penga meri Allah, pa këtë vene dhe gjalli, për banorët e Medinës ka frik. Kanë të tu t'i bashkojnë këto di transmitime, si që ka thonë Ibn Hajar el Asqalani, dhe djetarë që erë, se atë ditë, banorët e sinqerë që janë Medinës kanë frik prej dhe gjalli. Se e din hadithet e penga meri të Allah, e din se Medinën e mbrojnë melekët. Derisa ka arë një rivajet, se
se njani prej melekve që do të mbron dhe do të prezenton mbrojqen e Medinës a Gjibril, ndërsa Mikaili do të merë pjesë në mbrojqen e Mekës. Pra me laqët, gjdo vend shtatë rukë, i kanë bloku dhe deqalin se lonë me i, pra s'ka frikë për banort e Medinës, nuk ka frikë prej deqalit, kja është komenti parë, komenti ditë s'ka frikë për banort e Medinës, se po nga njën deqali dhe për e kupon Medinë. Këtë ka dosh me thonë, hadithin e për nga merit Allah që s'ka frikë për banort e Medinë. Ato normal kanë frikë prej deqali. Dhe prej sprova të dëgjalli, nga se për nga meri Allah, ka thonë kur në dëgjoni për ata hikni, dhe adithet të njajshme që do të vijon. Me jo ata ato nuk kanë pring dhe janë të bindor, se dëgjalli s'ka mundësi të hinë në Medin. Kur dëgjalli do të kthehet prap, transmeton me një adith Imam Bukhariu dhe Imam Muslim, që të regot se një gjalli ri prej Medina dhe i sa ka anë rivajete i mbushot praj shnor prej Medinas dëshiron të del prej Medinas jo për frik prej dëgjallit jo për shkak munafik lëkit dëshiron të del prej Medinas që ban bejan t'i sjaron njerëzve se kja deqali, mos u sprovonu me ta, në një rivajet, i than shok të ti mos din. Nga se vallahi nuk kena frik, se po të mit deqali, po kena frik se po sprovosh me sprovat e deqali. Dhe ki njeri nuk i ndëgjën dhe din. Transmetoni Imam Bukhariu dhe Muslimi, Rivajeti muslimi tash pak ma i gjon, pra une do të tentoj që i kejtë transmitimi ti për mlevi. Që ta kuptojnë njarjen e këti gjalli dhe kusha a ki gjalli. Që ka thonë për nga meri Allah, shahidi ma i mirë ashtë ki gjalli. Ma afer pozitës për nga meri të Allah, ashtë ki gjalli. Ka thonë për nga meri Allah, ma i lartin gjennetin Allah të ashtë ki gjalli. Kusha a ki gjalli? Kush mund me qenë? A ka lajmru për nga meri Allahu dhe qka ka bon? Del kiri për Medinës, deri sa takohet me ushtart e dëgjall, shpatët të ngritur, edhe ato e pytin dhe i thonë, nga je nisë, tha jam nisë të arritë të ki njeri që ka dalë, tha nuk beson ti në zotin tonë, tha zotin jonë ashtë i qanë. Deshtër ato të mbytin, me gjitha ta thanë kujdes, urdhër i dëgjallit, ka thonë mos me mbyt këtë kërkan, pa ma pru për para me. Ja bin këtë gjallosh, pan dëgjallit, edhe e pyt dëgjallit dhe i thot, a beson se une jam zoti jo, thot une dëshmojnë, se ti e dëgjall, ta ja ju anas, o ju njërës, ke akë dëgjalli, qina ka para lajmru për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Atare dëgjalli jep komandën, thot mshon e rahne, në rivajet thot shtine për toke, barkas dhe mshonim, e shtrim për toke, i mshojnë, e rahin, pasaj ngrit dhe i thot, a beson se une jam zoti jot, thot tash mu ka bon edhe më e qartë, se jetë ti dëgjalli rëndësak, atëre, dëgjalli urnon që të miret një sharë, në një rivajet, thuat me shpat, në këtë rivajet, thot i bijet shara në kokën, në kupën e kres, sharohet digjisa dhe ndahet di pjesë, pasaj dëgjalli kalon bita dhe i thonë parisave, nëse unë erin gjalli dhe në gjalli këtë të vdekur,
A kishi pas dëshim se unë si jam Zot, po nuk kishi pas dëshim se ti je Zot. Thot ngritu, dhe ngritë. Thot, a dëshmon tash se unë jam Zot i cili? E ban njeri unë që të vdes, dhe të rinjall. Thot tash, mu ka bo shumë e qartë, se ti e a i cili kem me mit një gjalosh, e a ju ne jam. A ju njerë, s'ka mundësi kërkan më me mbit pas mej. Hidhno dhe gjalli, e mërë thikën që ta therë. Thot për nga mërë Allah, a ti i bëhet qafa prej bakurit dhe s'mund ta therë. E mërë e ka, dhe e hedhë. Si pas atyre, e edhë në gjenëm, thot për nga mërë Allah, faktikish, aj e ka hedhë në gjenëm. Dhe thot për nga mërë Allah, hadha a'dhamu, a'dhamu nasi shahadeten, inda Rabbil Alamin. Kja është dëshmori shahidi maj madhë të Allahu Azza wa Jalla. Kushan ki njeri? Ka thonë, transmiton Ebu Said el-Khudriu, i cili thot, transmiton Ebu Said el-Khudriu, i cili e ka transmitu një hadith nga për nga mërë Allah, që i ka thonë për nga mërë Allah, dhalika rrajul, arfau ummeti darajeten fil gjenne, ki njeri e ka pozitën më të lartë në gjennet. Tha deri sa ishte Omer ibn Khattab i gjall, ta s'kena pas dishim as njoni, se ki gjall ansh Omer ibn Khattab. Pra Ebu Said el-Khudriu, transmeton dhe tregon dhe thot, se ki gjall, që del pi Medinës, që transmeton Ebu Said el-Khudriu, thot për nga meri Allah, prej njerëzve më të mirë, tha deri sa ishte gjall Omer ibn Khattab, tha me ndojshmi se Omeri ash, am Omeri vdits, pa kush mund të jetë ki njeri, ka dhon një mendim disa djetar, që i kanë thonë ki njeri, ash Khadiri, apo si që thua të na Hidri, edhe pse shqiptimi ma i sakt, ash Khadiri, i takon Imam Kurtubiu, Imam Nawaviu dhe Ibni Salah dhe Imam Nakashi se Khadiri nuk ka vdek ende ansh gjall dhe kanë thonë disa djetar se ki njeri mund të jetë Khadir e na i pysmi ato dhe i thojmë prej nga ju e nxerret se Khadir fa nga se kemi ndëgju një adith që e ka nëzir Ibni Hibban, që ka thonë për nga mërë Allahut, ndoshtë dë njëri prej jush, që më ka po, apo më ka dëgju, ka me taku dë gjallë. Ndoshtë dë njëri prej jush, që më ka po, apo më ka dëgju, ka me taku dë gjallë. Na i pismi këto djetarë, që nuk pajtomu me këtë mendim, dhe i thoj, prej nga ju e nxerët, se Khadir, ato përgjigjen dhe thoj, se ato që kanë me gjall, që e kanë po për nga merin Allahut, janë vetëm disë ka tretë. Kush janë këto të di? Thoj një sajbiri Merjemit, e ka po për nga merin Allahut në qilë, Edita dhe Khadir. E pëse s'po thuni, se Isa ibn Merjemit, ndoshta do t'jetë njoni prej atinve që e ka po për nga merin e Allah dhe do t'a shef dhe gjallë. Tha njo, për shkak se Isa ibn Merjemit do t'a mbyt dhe gjallë. Ndërsa hadithin që ka me mbyt atë qonë atë ri, ashtë që dhe gjallë i ka me mit ata. Pra Dejjalli nuk e mbyt Isa ibn Merjemit, për këtë arsye, thot vetëm Khadirim,
Në veçan ti që transmiton, thot imam Dara Kutniu. Ki Dara Kutniu është një djetar, edhe pse po hasmi libra ta shqip të përkthiara, kur e kanë përkthi Dara Kutniu, thot transmiton shpia e pambukut. Se e ka këshin pjallohur. Thot transmiton shpia e pambukut. E njoni po mpit, thot kusha shpia e pambukut. Shpia e pambukut nuk ka shpi kjo. Dara Kutniu është eman i njeriu. Për këtë arsye transmeton Dara Kutniu nga Ibni Abbas, që e thot në këtë transmetim, nusije lil khadiri fi e gjeli, hatta ju këndhi bet të qalë. Pra khadirit ju ka zgjot jeta që dvene një ditë të kundështoje dhe gjallu. Dhe treta, si transmetohet me një rivajet, thonë se ka thonë ki gjalli, ku është balafaqu me dhe gjalli, ka thonë kjarë dhe gjalli, që na ka tregu për nga mërë Allah. Pra dojë mos, duhet të jetë khadirim, për çkak se s'ka mundësi të jetë qëdërkush. Na i dhojmë se argumentet të cilët flasim për ekzistimin e khadirit deri ditëve të sotme nuk janë argumentet. Bjen asjellën një argument se khadiri është gjallë. A kurse Allahu Azze o Gjell ka thonë në Kurani i Kerim, wa ma gjallna li besherim min kabli kelkull, pas një njerin nuk e kena botë të përhershme, e ditën, luftën e Bedrit, pejgamberi Allahu të bandoa dhe thotë, o sot i madhë, nëse dhe ne shkat romo, nuk ngel as një njeri që të dhuron si për faqen e tu. Kua khadiri? Me pas qenë khadiri gjallë, për nga mërë Allah të kishë ditë se khadiri është gjallë. Gjithashtu, me pas qenë khadiri gjallë, e kishë pasu për nga mërë sallallahu aleyhi wasallam, për çkak se thot për nga mërë Allah, Musaj me pas qenë gjallë, nuk i kishë taku ati vetëm, se me më përcel mu, pra me thonë se është khadiri gjallë. Dhe me thonë se khadiri është ai gjallosh që balla faqohet me dëgjallë dhe që e mit dëgjalli dhe në gjallë, nuk posedo një argument aprej gjunove më të mëdha është që me thonën për Allahun Azze wa Gjell me fol për argument. Për këtë arsye, ai gjallë që do të mit, nuk e dim se cili gjallë do të jetë, pa i do qëtë një gjall i Medinas, do qëtë me besim të forë, si që kanon në adithet për nga mërë të laun, besimin do të ketë, si kur shok të për nga mërë të laun, apo dhe më të fuqishëm, dhe do qëtë dëshmori më i lartë në gradat, më të lartë të gjenet. Kja është dhe shkaku, që e banë dhe gjallin që të lënë Medinë. E merë me therë, së në therë, tërprohet prej parisa ati, tërprohet prej pasimeve të ati, dhe ka një rivajet që me lachet e përzan, pa dhe gjallin, Elen Medinën, këthet për në sham. Elen Medinën, pasi që ta pasojnë dhe gjallin, njërës të ndryshë, pasuazit e dhe gjallin, janë qifotë, pasuazit e dhe gjallin, janë munafikë, pasuazit e dhe gjallin, janë njerëz dhe përshkretina që nuk din haber me dinin Allah, kër i sprovon dhe gjalli dhe ja rinjall nonën dhe babën, faktikisht nuk ja rinjall, po shejtanët formohen në formën e prindve të ti dhe i mashtrojnë, si që kemi tregu për sprovat e dhe gjalli dhe sprovon me to. Pra dhe gjalli e ka këtë fuqi, që ta mi dhe vetëm një njeri dhe ta rinjallu. Ndërsa transmitime qera që i flasë, se dhe gjalli e rinjallë nonën, babën, i rinjallën migën, i rinjallë vlaun, kështu me rafë, faktikisht nuk është rinjallje e vërter, po shejtanët formohen formën e tyre, për atë hadithi për nga merit Allah, që se ka mundësin dhe gjalli, vëqë të mbytë vetëm një njeri, dhe të rinjallë vetëm një njeri. Shumica që e pasojnë dhe gjallin, si që kanar në hadithet për nga merit Allah që janë ngrat, deri sa thot për nga merit Allah,
shkon njeriu të afërmit e vet, nonën e vet, motrën e vet, gruan e vet, vajzën e vet, hallën e vet, i lidh, duke o frikë se po dalin dhe pas provohen me dëxhall. Pra pasuesit e dëxhallit janë shumicën e rastit gra. Pastaj dëxhallim kalon ka shteti Jordanit. Kthehet në Sham. Çka do të ndodhe në Sham? Si do t'i ballafaqojnë, cila është beteja e fundit që do të ndodhen si përfaqen e tokës, që me ta dhe mbaron gjihadim, me qëfar beteje do të zhvillohet, në cilin vend ku gjindet musliman, pse nuk bojnë rezistencë, pse nuk i ballafaqojnë dëxhallit, zbriqja i saj dhe mbiqja e dëxhallit, inshallah, do të flasmi në dersët e arshme, ko do të flasmi dhe qëndrimin ati sa do të qëndronë, nga se e kena një hadith të vërtet 40 dit, po e kena dhe një hadith të vërtet se 40 vit, cili është majsak si përputhen bashkohen këto hadithe, do të shohmi inshallah, me lejnë Allah të azze wa gjell në dersën e arshme, wa akulu qavli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.